Merë me Long Show, çdo të premte, ora 20 në Top Albania Radio. Jemi. A se do na kujtoj një kong të bukur Tiron, se unë vdes për këtë kongë, se ku kam qukon kam qeni vogël që i njojsham stadium, në fakt, edhe e knojshim në atë kohë. Se un tifoz i Tiranës jam, s'kam ku të jem. Hipi. Atëherë kemi Eduard Hallullin, i cili ka bashkë me violinën e tij, domethënë do të na sjellë disa ikonka të Hallullit magjik. Ikonka Tirana. Ikonka Tirana. Ai ikonka. Konga, eh? Konga kujte? E modë Kasem Hallullit. Ha, mosha diga. Violinë që na çuan e Kasem Hallullit to. Çi po i bje, edhe kong, mikrofon të këto, jo në vedhi, edhe ti ero, po dhejshë, në shëqëra. Ta shtina? Ti këno do të edhe duke paset? Jo, do këno shti. Hes, me po. Ta shi mund, nuk i bëtë dyja. U zdi me këno, po hajde, këtë i këno. Hes. Ne e bëjme kokë. Si fushë son, punon por si zemra. Me si fushë son, vargu furi, punon por si zemra. Bukure lun topin, Brazilioni mema. Kajsh, rapam. O, kënesi që kënu mi kohë të ronze. Kënesi. Unë, dhe gjo, ma boni surprizë, unë nuk e majsh amen, kënë më të shukit. Kënto, moment fantastik. Vargu më i bukur është me që jesh të shihë derbi me Partizonin. Lene, më mos na fol më, mos na fol më. Po. Tifozët e Partizonit mos na grin sallat, se po nxjep Tirana dy raste dhe janë 7. Ah, se ka qenë dëgjoj, di pse ka qenë 7, se ka qenë nesha që është ka qenë 7:03, që i thoshin Tiranë orari zyrtar i punës. Vel 7:03, më mend se ka qenë 7:03 që ka qenë ai orari që shkojnë 7, shkojnë drejt në shtëpi. Që Rafi Tirana Partizoni 7:03. Pa çaj nesha ka pasien. Çaj eventi ka pasien. Një dhe ka pasien një gjë e bukur tjetër, ku i rasti që Muça golin për lat Musës. Nga mesi fushës që e qytin upside. A, ba, bum kanë gjenë menja ke. E ma men. Dhe e qytin upside. Nuk e ma men. E qytin offside. Upside. Gardelina. Që ka lode. Ka anës guardialine. Mirë, tani, futbolli shqiptar duhet kishte atë dorën e Zotit. Versioni jonë, do ma thënë. E, përshet. A që reishim bëgjën atë kohë. Edhe i shqipshim, shkojshim stadiume, shqipshim neshit. Unë i bje që kam gjerë mosh 16-17 vjetës, nuk është se kam djallin sot, i kam padrë në ishë, nuk është se... Vjetës kam qenë futbol me Tiranë në këshkolla 7 marsi, me në titrë sejri. Ko pas nuk mirë. Po kanë qenë emocione tjerë zakonshme, do më thënë... Pa diskutit. Populariteti futbolit ka qenë shumë herë më... Kur është derbi, kemi javës tjetër derbi. Po. Tu më prap pak hotel as ne. Rrim në emision edhe. Dhe ishte kënaqësi që e kishim sot në studio.
Sigurisht që japim një 5 digjet. Ndërkohë mund të lexojmë një mesazh. Një mesazh, na lexoj një mesazh. Një mesazh shumë interesant që thotë mirëmbrëma çuna. Mirëmbrëma. Më duhet una 50 për me që të ndjek shfaqjen Notre Dame de Paris. Oh. Në klapa thot Ermir, lexoje me tekst francez si ish Sabahudins që je. Notre Dame de Paris. Me respekt ish nxënësi i Ulu 10. Ulu 10 ka qenë kush më? Ka qenë emision. Ka qenë emision diku. Pa çike konflikt interesi. Jo, jo, un po lexoj ti, nuk e di. Je për mua, më jep paske shkujtërit, se dhe shofëri më solli më këtu i ka shkujtërit. Jeni deri tash jeni kokën kok. Do e shpallim çik më vonë këtu. Jemi nominim, a? Ah, jemi nominim të dy. Mesazhet e bukura, pëlqyen këto dy, më pëlqyen. Sepse sa kushton bileta e Notre Dame-it? Duhet kushtoj diku ke 40 euro, besoj 35 euro, 40 euro. Aq minimumi, minimumi. Aq kushto. Ti dhe shofësh koncertet, është i bukur. Shfaqe, unë kam kënu dhe në kur isha brenda në Big Bell. Je veux te rencontrer avant de pouvoir. Dasa. Do më kap zëri në garus, ë? Ja, ja, është zëri, zëri Quasimodo. Zëri Quasimodo. Unë do doja një të luaja më ta mbyllim këtë gjë me një këngë franceze. Ah, jepi, jepi që ta mbyllim me. Po, jepi direkt. Edhe tash po ju po juve pyetjen. Ty Gen dhe Ermir, na thuaj. Është një film shumë i papam. S'ka as 20 vjet. Zhos profesionisti, ha. Quiz. Pyetje quiz. Ah, pyetje quiz. Do a do të bësh muzikën 70 vjeç tash. Ah, 70. Hallall e ke, hallall, 70 kanë përfituar po se gjeta. Po film shumë i famshëm. Francez. Është kolon zanore, e filmi i famshëm. Jo, jo, kryesoria. Ta ngjoj mirë. Ha? Ta ngjoj mirë. Po është skena më e bukur e filmit. Jepi. Në kabinën telefonike zotnia huaj bëhet telefon. I kap nostalgjia dhe ajo është momenti. Hajë, ta ngjoj mirë. Okej. Okay. Po. Kush e gjeka i 50 të tjerë nga unë? Edhe nga Chloe, edhe nga... Ha, gjeni me Shazam. Si a gjeni do të emrin, pa e kam të njohur. Nuk e gjeni, nuk e gjeni. Kush e gjeni këtë muzikë nga i 50 që tjetër? Ja, që pari me që tjetër, direkt. Kush e gjeni? Kush të ashkurë këto minuta? Pam, pam. E, ca dë... Se kujtoj pa, se kujtoj tamam, po më... I telefonon kujt, të dashurës? Apo i telefonon... Dë njërës një qyteti, jo. Ja, nuk është. Se gjeta. Na kujtoj që ka këtorin, kush është? Amalia. Amalia. E gjeti Kloe! E gjeti Kloe! E gjeti? Kloe, po, Allah të kështë i pesdi që e rës tjetër, Allah. Allah, bravo, Kloe. E gjeti, po e gjeti me Shazam, po jo? Shisa knajgjush... Shisa e knajgjur është Kloja. Era para që i përtëm dhe këtu nuk ka konflikt interesi. Bravo, që Kloja ke i 50 që e rës tjetër. E ke ka unë direkte, vetëm që e tjetër. Bravo, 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 bravo. Jo, se jo, një është një bajë 7-8 vjetë që të gjejtë një muzikë kolonë zanore të një filmi po plasit të atyre viteve. Nuk është kërësura si kolonë zanore, po është pjesë e filmit.